Shënime, provime, nëse këto leksione, shënime, provime, nëse këto janë të vetmet gjëra që imagjinon kur mendon universitetin, ndalo këtu. Në Kolegjin Universitar Qiriazi, mësimi nuk është vetëm teori. Ne të ofrojmë laborator modern dhe praktika mësimore që të përgatisin realisht për tregun e punës, duke e kthyer çdo orë studimi në një eksperiencë të vlefshme dhe motivuese. Çdo projekt, çdo eksperiment, çdo eksperiencë që merr këtu është një hap më afër karrierës që të pret pas diplomimit. Dhe ka akoma më shumë. Me programin Erasmus Plus ti ke mundësi të studiosh jashtë vendit në disa nga universitetet më prestigjioze të Europës. Do të zbulosh kultura të reja, do të krijosh miqësi ndërkombëtare dhe do të pasurosh jetën tënde me eksperienca që do të të ndryshojnë përgjithmonë. Raundi i dytë i aplikimeve ka nisur dhe vjen së bashku me 10% zbritje për çdo regjistrim.